Diplomati slovak në ditën e fundit të vizitës së tij porositi autoritetet kosovare të mos i friksuon asociacionit. Nuk shkoi shumë e kundërpërgjigja për Miroslav Lajçak erdhi. Ishte vetë kryeministri Albin Kurti i cili komentoi deklaratën e emisarit të BE-s gjatë vizitës që bëri në Agjencinë Shtetërore të Navigacionit Ajror. Kosova nuk friksohet, por Kosova me qeverinë e përgjithshme është e kujdesshme. Ne ju shërbejmë qytetarëve të Republikës dhe mbrojmë interesit e vendit tonë. Interes i shtetit pavarur të Kosovës, si Republikës sonë demokratike e sovrane, është integriteti territorial, është funksionaliteti shtetëror, është kushtetueshmëria dhe ligjshmëria. Kurti gjithashtu ka mohuar se është biseduar për modelet e asociacionit. Nuk janë biseduar modelet e tila, po e theksoj edhe njëherë, të drejtat e pakicave në Kosovë janë të respektuara me nivelin më të lartë të standardeve evropiane. Për këtë tim, Kurti foli edhe pas mbledhjes së qeverisë të mbajtur mesditën e së mërkurës. Kur zyra e përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Evropian, zëvendës president të Komisionit Evropian, zotit Borrell të na thras në takim, si lehtësues e ndërmjetësues që janë, ne jemi të gatshëm që të marrim pjesë në bisedime atje. I pari i qeverisë u pyet edhe për komentet e dërguara në ZRE, të cilat janë të ndryshme nga ato të lëvizjes vetëvendosja. Këto komente kanë dallime, por nuk janë kundërthënëse. Andaj, unë jemi bindur që do t'i kontribuojnë të menduarit të ZRE-s para vendimit të tyre. Ka përfunduar afati kur do të mund të dërgojmë komente, dje në orën 16, dhe tash neve do të na duhet të presim. Në mbledhjen e qeverisë u emrua bordi i Trepshës dhe ai i korporatës energjetike të Kosovës. Kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet.